Mirëmbrëma shikues të dashur, mirëmbrëma për gjithë shqiptarët anë mban, urime festa e 28 nëntorit. Faleminderit juve që po ndani këtë çast bashkë me neve e sidomos në këtë ditë kaq të madhe dhe këtë festë kaq të madhe. Gjithmonë filloj me energji të mirë me këngë. Faleminderit bendit dhe Frontinës për këtë pikë muzikore e i gjithë ky emision sot i dedikohet 28 nëntorit. Me storiet, me musafir studio, me këngë, me gjitha jam pikërisht për 28 nëntorin. E fillojmë gjithmonë me kronikën e TikTokut, e cila gjithashtu do të ndërlidhet për këtë fest, po e ndjekim fillimisht më pas do kthehemi me një storie të përgatitur nga Valerina. Dhe të mëndorin zakonisht e festojmë si kur po festohet sot. Jemi të tubur, kemi një gëzim që të papor, që se kemi pasas një herë. Jemi ash entuziasm që kemi arrit me festue lirë. Deri tani, s'kemi pos, në si, ta shi kemi të gjitha më të gjitha, dhe jemi shumë i knasë. Për një. Zakonisht e vestuim në shpe, ka një ardollum, të shmës. Ma shumë më Prizren, bot, për të atmosfere mirë, po dhe në vend lindje, më po dujev ka një shme. Zakonisht dollum, kështu në sheshë, se dollum në përkë, ka zerma, morëm fëmijin zakonisht. Valoj, si gjithë shqiptarë, për shamu, festa shqiptarë, kështë festa e ju në komtare, mirë që në vizitan festa kështu. Edhe punojmë, që të punojmë fesake, jam si teknik e armatimit. Mi që të rëmë e këtë shokë në bakë, shtarë të këmim pak në përgjësi se në tjera ka dhejme, se këne po këtu armatimin e përgjësu, e do në mikëqyra që. Po plej shëptarë tjetë, ku do që egzistujnë, ku do që jetujnë, e do të jenë me mendje, me zemër të bashkonë rrëth flamurit. 28 në ndurë është festa më e lumë të rëshqiptare. E festojmë me gjithë me mendjet bashkum, edhe një për gjithë, gjithë për një. Mendje s'kem prit këtë ditë, sotit, kur me arës, kur jem konu në sëmbër, kur më kanë qënë sëmbër, në shka e djesë. Mirë, mirë type, mirë, se dhe dhëndrën e kom këtë majara, dhe që ata në gjithë, për dohet me familje tonë një në orë, që të shkep, që do atje. Që shumë mas mirë, të janë për 28 në turja, për mu janë 4 datat rëndësishme. Oshtë si më gritë flamurin në kruj i Skënderbeu, është 1912, është ditë lindja e komandantit e zëndora dhe mjashorit, gjithashtu edhe dalja ushtrisë shkrimtore. Këtu e këmë bo një foto dje këmë shkri prej fshatit Likëvc, ku këtu janë bje shtepejes, ku është kjartë për treti i komandantit e zëndora dhe mjashorit, dhe në anën e djathë të ina është Shqiponia, ku pamjen e ka drejt prekazit legendar. Knaqësi, knaqësi, kja është fest, festin ta ne adhurojmë, edhe fest më të mirë, asë njerë s'kem posë, ditë flamurit. Pas TikTokut, paralajmërova edhe një story e cila është përgatitur nga Valerina e pikrisht ka të bëjë me 28 nëntorin. Po e ndjekëm, të më pas do kthehemi përsëri në studio me të ftuarin ton të parë. Një punim shumë i veçantë, i gjithë i punuar me dorë e me dashurin më të madhe nga një 14 vjeçar. Është ky Blendi Zogaj nga Prishtina, i cili me 2820 lule në prag të festës së 28 nëntorit realizoi flamurin me Shqiponjën dy krenare. Sot është projekti i 28 nëntorit, flamuri kuqezit. Kam qenë në shumë intervistat të ndryshme, po asë njërë nuk e kumë zbulu sekretin se për kënë e kumë dërtu. Sot masi isha këtu pranë ushtarëve tunë të Kosovës e zbuluva dhe sekretin mbrapa këti projekti që është.
Pjesa më e veçantë e këtij punimi ishte adresa ku do dorëzohej Forca e Sigurisë së Kosovës. Blendi Zogaj, pikërisht në ditën e forcës, vendosi që ky punim tashmë të kishte shtëpinë e re të tij, kazermën Adem Jashari. E kumbosi është një projekt shumë me thonje të madhe, edhe këta ushtor ka një pjetën për këtë vend. Çdo detaj i kuruar deri në pikën e fundit, mjeshtëri që të logoj hapur, e mbi të gjitha punim që frimonte plot pasion për punën që është kryer. E për të realizuar një punim të tillë deri në perfekcion, Blendit i është dashur kohë gjatë për ta realizuar. Më ka morë një kohë gjatë, po që ka qenë më vështirë ka qenë sigurimi i materialeve, se nuk kanë qenë shumë e letë gjetja materialeve dhe pastaj janë me 2820 lule të ndërtume dhe tjetër është një projekt që përbësaj që është pëqyshëm prej ushtorve. Idem për një punim të til, Blendi e kishte të qartë në kokën e ti, ashtu si që kishte edhe adresën se ku do të adërzonte, por që për këtë gjë, as familia ti nuk kishte informacion. E kam pritë shumë mirë, me thonë drejten, po reagimin fund se si ka dollë ka qenë më veçantë, sepse asni pjestori familjes nuk e ka ditë se si do tjetë përfundimi. Shqiponia me dy krer nuk është projekti parë që Blendi ka punuar për festën e 28 nëntorit. Po, unë kam punuar mbi 60 projekte të ndryshme që i kam të shitura gjatë gjatë Kosovës, janë dhurume të personat ndryshëm dhe së fundmi i kam ndërtu dy xhamia për disa xhamia në komunën e Lipjanit. Pavarësisht momenteve të lodhjes, e ndonjëherë edhe kur i dukej se kjo punë s'kishte mbarim, Blendi qëllimin e tij e kishte vendosur. Kjo është me fakta që unë mëjmë me bojë, që për një falindëru një dhe, që me të një fjallë për mundi që një me të bojë, edhe për një fjallë si një mëshata që jënë të mishë të këmira. Jënë që të senet vojle që nga bojë neve krenarë, nga shtyrë në përmu, që shumë falindërit. Falindërit e falindërit. Unë të kom për cilë edhe për mes në emisioni që e ke pas, edhe për një metë, për gëzaj për punën që e ke bo. Falindërit shumë. Ta ka mëftu Lëriko edhe me shumë knasi e pranojmë, falindërit shumë. Shpesej që puna jo të mos më nalë, kjo vëllënet ju të mos më nalë, edhe në sta kështu si artist që shien të armen, në bashkan gjitha që e nështria. Me thonë drejtë, në ne gjithmonë e këm post ondër që në tarmen, dhe më kërë është mu shajdur, mu konë pjestar i uve. Me emocionet të pafundme, krenari e një miks ndjenjash, Blendi arriti të realizoj ëndrën e ti në mënyrën më të mirë të mundshme. Ishtë një reagim shumë i veçantë dhe mu me të ndrejten unë bojnë shumë mundimi që unë e kumë ndërtu këtë projekt, që më bojnë ma shumë mundimi se e kumë bojnë bashkë në kuhën e duhur dhe e kam pru në vendin e duhur që me të ndrejtën pëlqejet dhe vendusit me një vend që mund të ashojnë gjithë. Unë diva shumë kërënor me vetën që më në fund e arrita qëllimin tim më të madhë dhe shpresoj që në tarmen me bo më shumë projekte të tila dhe që jenë të njëta në kodër të pjesëve kombëtare. Si rezultati për kushtimit e prezicitetit në punë, punimet e Blendit kanë arritur të deportojnë edhe jashtë kufive të Kosovës.
E shikuam storjen dhe u rikthyem në studio, me mua kam kënaqësinë dhe nderin të kem sot Qemal Mingjozi, mirë se ke ardh. Është me të vërtetë nder me të pasë në studio, sidomos në këtë festë të madhe. Faleminderit, është një privilegj që më jepet sot që të flas nëpërmjet televizorit tuaj të respektuar për këtë ditë shumë të veçantë për gjithë popullin shqiptar. Shfrytëzoj rastin me të uru festën e 28 nëntorit edhe juve, urime, edhe është kënaqësi me pas një ambasador shqiptar në shtet, po ashtu me shqiptar. Është e veçantë. Gjithkush nuk do dëshironte të ishte kështu, po për momentin është një diçka e domosdoshme lidhur me rrethanat, me faktorët që ka sot Kosova. Natyrisht është një detyrë lehtë, po edhe e vështirë, sepse për shumë kënd duket domosdoshmë si diçka absurde. Jam bërë tashmë 110 vite prej çlirimit të Shqipërisë. Si e sheni Shqipërinë sot? Unë Shqipëria u shirua dhe u zaptua përsëri, por gjithsesi unë shikoj si Shqipërinë dhe Kosovën mas 110 vitesh. Shqipëria ose shqiptarët kishin shtetin e tyre në 1912-ën, fal përpjekjeve të jashtëzakonshme të popullit shqiptar, të patriotëve tan në të gjitha anët e Ballkanit të vogël për të fituar atë pavarësinë shumë dëshëruar. Dhe mas 110 vjetësh ne jemi në pozicion të ndarë, po prapë brenda një kombi. Shqiptarët asnjëherë nuk e harruan kombin dhe brenda shtetësive të ndara mundohen të ecim për para si një trupi vetëm. Me bashkëpunime nga gjitha anët, me aktivitete nga më të ndryshmet, me kulturë, me artë, me folklorë, dhe pse jo me, edhe me ekonomi që përhez drejt një unifikimi, prandaj shikojnë në një situatë kënaqme, do thoja. A mundemi me thonë që jemi shambull i patriotizmit në shqiptarët? Ta shti ndër i herë bëjmë dhe shumë fort të punë e patriotinë, se çdo popull vetë vetë është patriot. Të më nuk mund themi që ne jemi më patriot se tjerët. Por ky patriotizmi jon ka një diçka të veçantë, sepse është një patriotizm që ka, është i shpërndarë në dy shtete, që jemi një rast kreti veçantë. Asë një kombë nuk është ndarë me shtete si që jemi ne këtu. Që është një diçka që nuk do të dëshëronim as ne, as rilindasit, as luftetarët e luftës e dytë botërore, apo luftetarët e Kosovës që çliruan vendin 1999. Prandaj është një diçka e padëshrueshme, por prapë se prapë kjo na bën që ne ta kemi atë frymën e flamurit, frymën e patriotizmit më të dukshme, më evidente se sa kombet e tjera. E sidomos ne kosovarë që me sa duket më shumë e mbajmë flamurin kuqezesi sesa flamurin tonë që i kemi të Kosovës. Natyrisht, flamuri kombëtar është ka një histori ndryshe, ka një histori më gjerë dhe më... Domthonë shekullore. Ndërsa ky është akoma një flamur i ri, i cili duhet të respektuar. Po politikant, tashmë përgjithsi gjithë politikant, a mendojnë që e kanë edhe ata pak patriotizmin apo e kanë harru shkaku i pozitës e këto pozitat edhe që shtemi në Kosovë karrika që me zonë pozitën pak i bën me harru pjesën patriotike? Te politikanët patriotizmi është më pak i dukshëm. Ndoshta se kemi parë ne, por është më zhvilluar te populli, do thonja. E pse po ndodh kjo? Por kjo po ndodh ke bërë një pyetje të vështirë. Krasimisht me popullin, populli është më patriot se politikanët. Politikanët natyrisht janë njerëz që dalin nga gjiri i popullit, por janë më pak të lezushëm, ndërsa populli është më i lezushëm. A mendon që kjo pjesa e pozitës i ka ndryshu, sepse dhe ata ka ndalë, si që cek edhe ti vetë nga populli?
Edhe besoj edhe ata dikur e kanë pas këtë pjesën e theksume siç e ka populli. Nëse do të që mos ke kuptomi. Edhe politikanët thashëm, domthon janë patriot. Janë kështu, por çështja është nga politikanët mund të ishte bërë më tepër. Përsa i përket bashkimit të vlerave, përsa i përket bashkëpunimit midis nesh në ekonomi, që është shumë e rëndësishme, mund të kishin bërë hapë më përpara. Por natyrisht kjo lidhet edhe me mungesën e eksperiencës, se ende domthonë Kosova është një shtet i ri, ende Kosova është një shtet që ka shumë sfida përpara. Po ashtu dhe Shqipëria domthonë është përpjekur nga ana saj për të bërë, por defekte kanë nga dy krahët. Por gjithsesi, domthonë përpjekjet kanë qenë pozitive. Domthonë qëllimi ka qenë shumë i mbarë. Ne nuk mund t'i ndajmë tash politikanët veç dhe popullin veç, sepse e thash edhe një herë politikanët nga ky popull kanë dalë. Por mund të kishim bërë më tepër. Populli aq ka pas në dorë sa ka në dorë bën. Si zakonisht. Si zakonisht. Mirë, po kur ke ardhur në Kosovë për herë të parë, çfarë përshtypje ke pas? Si të kanë prit? Shiko, çdo ditë më mirë. Çdo ditë më mirë. Por jam munduar që mos t'jem asnjëherë mysafir, por t'jem pjesë e këtij populli, sepse ti je në shtëpinë tënde. Në shtëpinë, tamam. Sepse ti je në shtëpinë tënde, duhet të kesh parasysh të lexosh ndjenjat e të tjetrit. Dhe ne jemi një gjak, ne jemi një temperament, ne kemi një kulturë, ne jemi njerëz, domethënë që duhemi shumë, edhe grindemi shumë, jemi njerëz, domethënë që shpërthejmë në të mirë, në të keq, jemi njerëz domethënë që me një temperament shumë të lartë. Kemi dallime fare të vogla, siç mund të kenë krahina me krahinën, dhe vetëm kaq. Prandaj çdo gjë kur takojmë njëri tjetrin, ne kemi pak a shumë të lezueshme në sy, ç'mendojmë për këtë. Nuk kemi nevojë për përkthim. Masi e ceke pjesën e përkthimit, është më e lehtë, ata mundson me qenë më e lehtë puna që e bëni shkaku që jeni në një vend po ashtu shqip falës? Natyrisht ka shumë avantazhe. Për shembull, për çdo gjë që ndodh në Kosovë, unë nuk ka nevojë ta marr me përkthim, unë e shikoj vetë, e lexoj vetë. Domthon, për ato që thash më parë, duke njoftur mentalitetin e njerëzve, e kam më kollaj për të kuptuar se ç'ndodh. E para, e dyta, masane gjuha që është një diçka shumë e rëndësishme që jo vetëm të shkruar, por edhe në të dëgjuar, të jep shumë avantazh. Domthon, nëse një ambasador do i duhet që të akomodohet tu për 5 jashtë muaj, 7 muaj, tu për 4-5 ditë, je i bja, është njëjtë vetëm si me ndru shtëpinë, prej një shtëpinë në shtëpinë tjetër. Pa tjetër. A mendon që na mungon informacioni për njëri tjetërin, Shqipërisë për Kosovën dhe Kosovën për Shqipëri? Është pyetje shumë e bukur. Edhe për gëzoj për këtë pyetje që më bëre. Faleminderit. Domethënë ne ende nuk kemi informacionin e plot për njëri tjetërin. Ende akoma ne habitemi kur vim nga Shqipëria për të vizituar Kosovën pak më thellësi. E thu sa interesante që nga një. Kjo ndodhë me shumë vizitorë nga Shqipëria që kanë vizituar për shumë vetëm Prishtinë ose Prizrenin dhe shkojnë dhe më thelësi dhe shikojnë sa interesante, sa e bukur, sa mirë. Dhe më në akome nuk kemi edhe shkallë në informimit para prak. Po kështu ndodhë edhe për shteta si vlezet e motra tona nga Kosova që shkojnë Shqipëri, kur zbulojnë vendet të reja. Për shembull Saranda para 10 vite, 15 viteve nuk ka qenë e zbuluar. Dhe njerëzit thon, "U sa mirë është." Dhe dashti ka njerëz nga Prishtina, e kudo që thon, "Ksamili është vendi që kemi 5 vjet që pushojmë." Ose din ishujt, do më pjesët e vogla të Shqipërisë, që në një herë dhe shtetet e Shqipërisë nuk kanë vizituar. Siç janë Kolonja, Përmeti, edhe shumë vende tjera. Prandaj, gjithmonë e më tepër ne zbulojmë që kemi gjëra për të mësuar. Po të kemi një informacion më të plot, ne do gabojmë dhe më pak, do njihemi dhe më tepër dhe do përfitojmë dhe më tepër. Sepse ajo që është shumë e rëndësishme është që neve kemi ndonjëherë në kokë, kemi një kufi që duhet hequr. Kufiri dijes, kufiri eksplorimit, kufiri bashkëpunimit, e ndonjë kufi tjetër. Sepse është shumë e rëndësishme që në qoftë se në kokë ne nuk kemi kufi, ne mund të zhvillohemi shumë më tepër. Ne do ta marrim gjithë territorin e Kosovës dhe Shqipërisë si një të tërë.
domani nuk duhet themi 28.000 km2, apo 10.000 sa km2 Kosovës, po e bashkë 38.000 km2 se si mund zhvillohemi. E sidomos kjo në aspektin ekonomik është shumë rëndësishme për turizmin, për ekonomin, për shkëmbimet, tregtarët e merrat. Vetëm duke hecur këtë mënyrë neve do hecim më përpara. Thuhet Kosova nuk ka det. Kosova nuk ka det geografikisht, por shpirtërisht deti i Kosovës aty është. Domthonë shifrat thonë domthonë që turizmi është i njëjtë me sidomos porti i Durrësit që është të gjitha bashk. Porti Durrës, nga porti Durrësit vijnë 80% e mallrave që futen në Kosovë. Në Kosovë, po. 80% nga porti Durrësit. Plazhet e Shqipërisë, të gjitha, duke filluar nga Vilipoje deri në Sarand, pjesa më e madhe janë të ardhur nga Kosova. Dhe ajo që bën më të rëndësishme është që duke lëshëtitur të njëri tjetri, ose duke ardhur për shembull nga Shqipëria, në Shal, Bajgor, në Preval, në kudo, në Brezovicë e më radh, mësohen edhe kultura të tjera. Domthon mësohet më tepër gjeografi, mësohet më tepër kulinari, mësohet më tepër traditë, mësohet më tepër art, kulturë të më radh. Çdo gjë është shumë e rëndësishme. A do doje bashkimin e Kosovës dhe Shqipërisë në një shtet vetëm? Po pikrisht për këtë që folëm, sa më tepër të hesim të drejtim, nuk ka rëndësi domthon heqja trarve, ka rëndësi heqja mentaliteteve kufi në kokë. Bashkimi kombëtar bëhet nëse do bashkosh një ekonomi, ta bësh një të përbashkët pa bariera. Sepse nga pikpamja kulturore ne jemi të bashkuar. Njëta të këngë që këndojnë Korç, këndojnë këtu, këngë të këtu, këndojnë Gjirokastër, do më ne kemi realizuar të. Ose tjetër, bashkimi vjen edhe nëpërmjet martesave që bëhen. Nga vitin vit ato janë të shumta në numër. Është një proces që shkon pak avash, por do më në koncepti është që ne duhet bashkohemi duke rritur ato forcat energjit për zhvilluar ekonomitë respektive dhe për të qenë një ekonomi. Pastaj termi a quhet Shqipëri e gjitha, a quhet Kosovë e gjitha, pak rëndësi. Me rëndësi shqiptar. Shqiptar. Gjithë bashku. Po sa i përket historisë, a mendon që kemi një urit mjaftueshme për njëri tjetrin si shtete? Te historia jemi më në rregull, do më ka, shiko, edhe për një çështje të caktuar, për një betejë, për një diçka ka debat që mund të ketë shumë. Por ne në mënyrë të mjaftueshme kemi një uri për sa i përket njëri tjetrit. Bëhen aktivitete nga të ndryshme nga institucionet tona të historisë, të albanologjisë, për figurat e shkencës, për figurat e artit, për figurat e rilindjes, të luftës, të rezistencës, të gjitha korave. Domthon, kjo është një fushë që ne po bëjmë përpara, po hecim për ta prezantuar sa më mirë, si ande kufirit dhe këne kufirit. Mirë po, kjo puna juaj ambasadorit në Kosovë, sa të bën krenar ty fakti që je shqiptare dhe je pikrisht në vendin e shqiptarve edhe në këtë rast edhe ke mujtë me zgjenu atë njohurin të ande akoma më shumë sa i përket Kosovës, ndoshta në ai aspekt vogël, diçka që nuk e ke ditë më parë ose se ke pa më parë? Po, natyrisht, shumë aspekte, se në Kosovë nuk kam pasjen shpesh për para, tash i duke qenë çdo ditë, unë tash i njof çdo gjë që ndodhë Kosovë, unë kam qenë në çdo vend. Kam qenë për punë, kam qenë edhe për vizituar, për turizëm, kam qenë, domthonë, e kam shumë kështu. Ajo që më pëlqen shumë që bëj është që mundohem që bashkëqytetarët nga Shqipëria kur vinë këtu, mundohem që unë të jem një guide për to, shumë e madhe. I çojnë vende që tani nuk i kam parë përpara dhe pikrisht u kthyer te pyetja e parë që bër, do të jap një informacion sa më të plot që Kosova është më e bukur, është më interesante sa që keni menduar për para. Natyrisht e bëjmë edhe me të huet, që janë këtu me ambasadorët e ndryshëm, që janë në Kosovë, her pas here, duke qenë edhe dekani trupit diplomatik, si ambasadori më i vjetër, u mundohem që ambasadorët i marrë dhe t'i qojmë në hapësirat e Kosovës, ku janë më të bukurat. Jam në kaluar për shëmë, jam në kaluar për shëmë, kemi pasur një udhim nga Gërmia deri tek Pylli i Arrive, që ishte një udhim shumë i bukur, 2 orë gjysmë me të gjithë ambasadorët. Edhe si ishte përshtypja atyre? Është shumë e bukur. Natyra shumë interesante, peizazhi, domethënë muzeu atje, njerëzit që kishte vizitorë të shumë. Kemi bërë më para, kemi vizituar Pejën, Prizrenin me trupin diplomatik, edhe ato që jetojnë këtu prej vitesh, kur lëvizin jashtë Prishtinës e kuptojnë se çfarë dimensioni pozitiv ka Kosova, çfarë resursesh dhe çfarë aftësish
mundësish dhe thonja që për të huajt, për të arë për të vizituar, që janë mundësish shumë të mëdha. Kosova dhe më në e paparegjukuar, është më interesante se sa jo Kosovë, që ato kanë arë për para, kanë vizituar tu. Dhe më Kosova është një vënd, si shdo vënd evropian, po aqë i qetë, Prishtina është po aqë i qetë sa Parisi, sa Londra, sa këshu nuk duhet paregjukuar, po këshu Prizreni dhe qytetet tjera, janë dhe më në, janë në një huli, kretë normale, si që janë gjithë qendrat e tjera evropiane. Ajo që është shumë rëndësishme, duhet të rritë propaganda, që duhet bërë nga autoritetet tu, për të thënë kush është Kosova, edhe në planin turistik, në planin e natyres, në planin e gjithë të më ratë. Pastaj, Kosova ka disa ambasadorë fuqishëm në botë, si që janë Dua Lipa, Rita Ora, Majlinda Kelmendi, cilët edhe nga kanë bo, si shtetë me undjofë shumë, ma shumë se sa që... Patje, do më në tregon që këto njerës rënjët shqiptari në shumë të forta, jo vetëm në histori, për edhe në artë, në sport, ku do që jenë. Edhe mira, kësoj që edhe Dua Lipa, Rita Ora, gjitha këto, gjithmonë kanë thonë që jemi shqiptare, Kosovë dhe Shqipëri gjithmonë i kanë cekë të dy shtetet bashkë edhe nuk kanë bo... Pa tjetër, po nuk kanë nga luaj ndryshe, sepse familjet e tyre kanë lindur këtu në Kosovë. Ato nga Kosova kanë hikur jashtë. Nuk është puna se kanë shkuar 200 vjet përpara. Në një tarmë jo të largët, në një të kaluar jo të largët, ato kanë qenë qytetarë të Kosovës. Edhe ushqejnë fëmijët e tyre me ndjenjën e adetarizmit të kombit të emerat. Është shumë e rëndësishme kjo. Kjo është një krenari shumë e madhe për ne. Si ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, apo i bie tani që keni informacione më shumë për Kosovën se sa për Shqipërinë? Natyrisht, po këtu rri unë. Në Shqipëri pastaj marr si lajm kur shkon. Po ndalem pak tek festa 28 nëntorit. Është shkaku që normalisht ka shumë vite që Shqipëria është shliru para Kosovës dhe tëtë edhe për këtë arsye ndoshta edhe këtë feste marim shumë me entuziazëm. A mendon që shumë më shumë i japim rëndësi ne Kosovarët 28 nëntorit? Kur je këtu e lexon këshu, ndoshta, por fest ka në Shqipëri me 28 nëntor, shumë kanë shkuar në Shqipëri për të festuar atje. Dhe shumë vështirë për të ndarë kush më tepër, kush më pak, punim dakord me ty. Në Kosovë festojmë më tepër. Po sa i përket zhvillimeve, kështu si shtetet të dy, apo që ndrojmë dikund, a jemi të zhvillu, apo kemi ngecë, mundemi me thonë në naj aspekt? Ta shti, zhvillimi nuk vjen për një ditë. Përparimi është një proces i gjatë. Shtetë formimi nuk vjen me i dekatë. Janë gjëra dhe mënë që do në korë në vetë, po si Shqipëria dhe Kosova, gjatë po marim të 15 vitet të fundit, ka pasur hapa shumë të rëndësishëm për para. Dhe më nështë, po të shikosh Tiranën sot, ka ndryshu, është ndryshën nga Tirana para 15 vjetëve, po këshu qytetet tjera të Shqipërisë, po edhe Kosova ka jetë shumë për para. Dhe më ne kemi vërejtje që gjërat mund të bëhen më mirë, mund të kishin hecë më shpet, po prapë se prapë, du në atë maturitetin në kohën e tyre. Klasa politike formësohet më tepër, bëhet më tepër e ndërgjegjshme dhe kultura politike rritet. Kemi nevojë për më tepër për të zhvilluar atë frymën e dialogut, të bashkëpunimit, të ndërsjellët, që është shumë e rëndësishme për të krijuar një imazh edhe më të mirë në botën e jashtme. Po sa i përket zhvillimit e kom dëgju shpesh ashtu që Shqipëria e ka detin, ka mundësi më shumë me u zhvillu. A qëndron kjo pjesë, apo nuk do të thëtë, ashtu jemi si një rrugë duke shku? Nuk qëndron, deti është i përbashkët. E thamë për para, dhe më Kosova nuk vuan se nuk ka detë. Kosova e ka detë njësa, kur themi 80% e madrave nga porti Durësit, vindri Kosovës, dhe më në aji përdoret për Kosovën gjërësisht. Kur themi që plajët e Shqipërisë, përdorën 50% nga Kosova, të regonë të mëjë që është dhe i Kosovës, 50% Kosovë, 50% Shqipëri. Pra ne nuk ka absolutisht. Çështja është si ta përdorim mënyrën më efikase, si ta përdorim jo vetëm për verë, por ta përdorim edhe për periudhën e dimrit. Çështja tjetër është se si të përdorim hapësirat e Kosovës malore, që janë shumë të bukura. Këto janë çështje që neve do më nuk duhet të themi un kam të, po nuk kam të tjetrën. Çështja është që çdo gjë kemi të përbashkët, po ta vëmë sa më mirë në shfrytëzim tonin, do të ishte një sfidë tjetër e kohës. Para se me përmbyll bisedën, e kam edhe një pyetje sa i përket besës. Neve shqiptarëve në përgjithësi na karakterizon besa.
Mirë, po cila prej këtyre vendeve, Kosova dhe Shqipëria, janë më shumë të besës? Ne herë besën e bëjmë më të rëndësishme se sa është vetë besa. E kam pak vështirë për dhënë definicionin, po gjithse si fjalë është e bukur, shpesh herë mbahet, edhe ndonjëherë nuk mbahet, por gjithse si është shumë e rëndësishme. Ma shumë kam betë, me sa duket si shpreje. Është një pjesë e historisë me besa besë, me kështu, por ka qenë më tepër e periudhën të më hershme, kur ka qenë një institucion më rëndësishëm se sa është sot. A ka ndonjë organizim sa i përket ambasadës për këtë fest? Po, pa tjetër, do më nësi çdo vit, bën pritje nga ambasada, nga institucionet të ndryshme, ka shumë, ka në Prishtinë, ka në qytetet tjera të Kosovës. Faleminderit shumë, ishte me të vërtet kënaqësi me bisedu rreth Kosovës edhe Shqipërisë, na duhen një minuta apo ditë të tëra. Patjetër. Kështu që kjo ishte minutazha jon. Faleminderit, me të vërtet është kënaqësi për mua. Faleminderit dhe unë urë nga zemra, juve dhe gjithë popullit këtu ndaj kufirit, gëzuar festa 28-ndorit, sa më tepër harmoni, sa më tepër suksese, shëndet e mbarësi. Gëzuar edhe për juve. Faleminderit. Të dashur miq, kjo ishte intervista jon, e tash është koha për Bendin. Si të lash, si
Faleminderit Bendit për këto këngë kaq të bukura. Pjesa së parë i erdhi fundi. Mirë po si gjithmonë, siç them, unë mos e largoni nga ekranet tuaja sepse shumë shpejt do kthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit, edhe këtë pjesë po ashtu i kemi kushtuar, domethënë festës së 28 nëntorit. Me mua është musafiri i dytë për këtë pjesë. Kam nderin edhe kënaqësinë me intervistu një nga personat që ka sakrifikuar për lirinë që e gëzojmë sot. Me mua është Kadri Kastrati. Mirë se ke ardhur, kënaqësi me të pasë në studio me të vërtetë. Faleminderit për ftesën. Urime 28 nëntorit, po shfrytëzoj rastin me të uru edhe juve. Faleminderit, urime juve dhe urime të gjithë shikuesve të televizionit juaj, gjithë shqiptarëve kudo që janë në gjithë globin. Ju uroj këtë ditë të madhe, ditën e flamurit, ditën e pavarësisë. Faleminderit. Keni qenë pjesëtar i dy luftrave, edhe në Kroaci, edhe në Kosovë. Si është me u ndi i lirë pas gjithë kësaj sakrifice? Po, është një ndjenjë që me të vërtet është shumë vështirë ta përshkruash sepse ne e dim si kemi qenë të robruar mbi 100 vite nga pushtuesi në atë kohë sërb, nga armiku jonë shekullor dhe unë që nga vitin 1991, kur jam kyç në ushtrinë kroate, kam luftuar për kroatët 5 vite me dëshirën dhe me vullnetin më të madh të mundshëm dhe me shpresën që një ditë do të vjen koha që edhe për Kosovën do të dhoni kontribut dhe ta arrim atë fitoren e madhe që kemi arritur në vitin 1999 me ushtrinë qendrore të Kosovës dhe me miqtanë ndërkombëtar dhe tash e tutje jo vetëm ne, po edhe gjeneratat që vinë të afastojnë këtë festë lirë, të pavarur dhe ashtu siç na ka hyrë ne shqiptarëve. Ke qenë, do me thënë, luftë në të Kroacisë prezente dhe atë ka bo kjo pjesa që me qenë maj përgaditun mandejnë në luftën e Kosovës? Absolutisht po, unë dhe 3200 shqiptarë të tjerë që kanë marë pjesë në luftën e Kroacisë, unë jam shumë i bindur që të gjithë kanë marë pjesë për të kalitur, i për të ndihmuar shtetin kroat pas së popull, edhe për të kalitur dhe për të marrë një provojë të madhe, sepse ne kemi ditë që një ditë do të ndodhë luftë edhe në Kosovë, sepse ky ka qenë një zinxhir që ka filluar nga Slovenia, Kroacia, Bosna dhe do të përfundonte me Kosovën dhe këto momente apo këtë periudhë 1995 e kemi shfrytzuar mirë, kemi dhënë kontribut shumë për shtirimin e Republikës Kroacisë, por edhe jemi përgatitur, kemi kryu edhe meç atje, që një kohë kur vjen koha për fillimin e luftës Kosovë, jo vetëm për neve që do të jetë të gatshëm, por edhe ta kryem një borçli që Kroacia ta kthen borçin ndaj shqiptarëve që kanë dhënë kontribut aq shumë. 87 shqiptarë janë vrarë në luftën e Kroacisë, e qindra të tjerë janë të plagosur që unë shprehi mirënjohjen më të madhe për gjithë ata shqiptarë që kanë sakrifikuar, kanë dhënë çdo gjë për shtirimin e Kroacisë, por edhe për ta dobësuar armikun tonë që më vonë do ta kemi direkt në luftë në Kosovë. Çfarë ndjenjë është kur e dini që keni shpëtuar jetën e shumë shqiptarëve? Po është ndjenjë, neve na ka dhënë një mundësi, them, historike. Gjeneratës tonë që të bëjmë një luftë të organizuar. Edhe për para ka pas shumë trima, ka pas shumë shqiptarë që kanë sakrifikue, kanë luftue individualisht. Mirë po, nuk ju ka dhënë kur shansa që në mirë të organizume me një ushtri qendrore të Kosovës, si që ka qenë vitin 1998-99, nuk kanë marë pjesë kur dhe kjo në ka bo një ndjenjë që faktikisht jemi një shumë krenar me mundësin që nga ka dhonë koha, nga ka dhonë historia dhe gjithë shqiptarët kanë dhonë atë kontributin e vetë në këtë luftë dhe kjo ka rezultuar dhe sot e kemi shtetin tonë, i kemi institucionit tona, i kemi gjitha ato universitetet e spitalit e gjitha ato që ka një shtetë ka nevojë të ketë. A të bënë ma krenar fakti që i kesh shërby vendit tënë në kohën ma të vështira? Absolutisht po, sepse unë që nga vitin 1991, kur jam kyç në ushtrinë kroate, them edhe njëherë, vëmendja jame ka qenë gjithë kohën kur do të vijë në Kosovë. Unë kam pas ndaluar që nga vitin 1989 të vinë në Kosovë, nona më ka vdekë në vitin 1991,
derin të natën 9 nuk ja kanë ditë as vorrin ku ka sepse kanë pas ndalume, janë koni kërkuar prej Serbisë. Pastaj familja nuk e mundur të komunikosh as me telefon sepse në atë kohë ka qenë situata e vështirë dhe ai moment që ka ardhur me 1 prill kur jam nis 1998 kur jam nis për me ardhur në Kosovë mas ngjarjes jashtëve kuptohet, atëherë për mua ka qenë sigurt të lindja përsëri. Sepse po vin në vendin tim, po vin në shtet, në vendinjen time, po vin te njerëz që mund kanë eduku, mund kanë dhënë atë në fini, më ka dhënë atë drejtimin çka duhet bëj edhe si duhet mendoj gjithkohën për vendin tim edhe për shtetin e Kosovës. Unë kur kam filluar, kam përsëri disa herë nëpër media ndryshme kur jam nis me 21/8/1976 jam përcjell nga babai im i ndier, edhe atëherë ka thënë të ka thon rruga e mbarë se një ditë do t'i vysh Kosovës. Dhe që 98-a e erdhi dhe ajo që ai atëherë si vizionar e ka thon ajo faktikisht erdhi dhe unë kur jam takuar me te për herë të parë në maj 1998 kur kam ardhur në Kosovë pas gati 10 vite që se kisha pa. Atër ka qenë një emocion i jashtëzakonshëm që po takohen me babain dhe në atë moment ai ka qenë edhe emocionues, kuptohet, po edhe i lumtur që unë u ktheva në vendin tim, në tokën time për t'i dhënë atë kontributin aq sa më edhe aq sa ka mundësi. Gjatë asaj kohë në Kroaci, atë ka mbajtë ma shumë gjallë kjo shpresa që një ditë kime ju kthy vendit tënde për pos që i kthesh vendit, i kthesh edhe familjes. Me thonë drejten, shpresa ka qenë gjithmonë, sepse unë kam shpresu edhe kam ditë shumë mirë, sepse me Kosovën ka fillu e 1981, ka fillu e prishja e Jugoslavisë, dhe kam ditë që do të mbaron me Kosovën. Dëshira një oficerve në armatën Jugoslave ka qenë një numri të madhë, ka qenë që të fillon lufta dikon 93-94, sa ishte në Bosnë dhe në Kroaci, mirë për në atë kohë nuk filloj për shkoqe arsye ndryshme, dhe mu gjatë gjithë kohës sa kom qenë Kroaci, mu ka mojta e shpresë. Edhe në kom ditë shumë mirë, jam kon i bindur që do të vijë ajo ditë shpejt që edhe Kosova do të hynë luftë dhe Kosova do ta merr atë rrugtimin e vet drejt pavarësimit dhe drejt formimit të shtetit Kosovës. Siç e ka pas Slovenia, Kroacia, Bosna, edhe Kosova do ta merrte një ditë atë rrugtim dhe ja ndodhi 1998 që në hap rruga neve ish eprorve, ish oficerve, ushtarak që Kosova ka pas më shumë të nevojë, sepse siç e dim mbi 10 vite në atë kohë nuk ka pas as shërbim ushtarak, nuk ka pas një huri ushtarake edhe eksperienca jonë, dija jonë që kemi pas rreth ushtrisë, rreth formimit të formacionit ushtarake, rreth luftës, ka qenë jashtëzakonisht i domosdoshëm dhe këtë e kemi bërë mënyrën më të mirën kur kemi nuk ka hap rruga dhe mundësia më ardhë në Kosovë. Gjatë luftës në Kosovë, keni taku figura të rëndësishme. Si është ajo ndjenja kur disa prej tyre nuk janë me shiju nështa këtë lirin edhe që ju keni luftu së bashku deri në moment fundit? Unë kam taku shumë figura e përmendir pa hynë Kosovë akoma, kam taku e ndjeri një lirë Konoshevcin, i cili mërgimi me Novken, i cili në atë kohë ka qenë shefi logistiket, shtabin e përgjithshëm dhe është marrë me furnizimin e armatimit. Kam taku disa herë në Shqipëri, kam taku Ahmet Krasniqin, Ministër i Mbrojtjes të Republikës së Kosovës, i cili unë e njoh prej Kroacie, ai ka jetuar në Rovin të Kroacisë dhe ka qenë një burr shumë i madh, një patriot i mirë. Kam takuar AB-n Bekim Berishën, që kam pas mik që nga viti 1993 kam njoh dhe kemi qenë tafër me njëri tjetrin, kemi biseduar shumë herë për Kosovën, për luftën, për si do duhet qasemi. Nëse kur vje koha, jo nëse po, kur vje koha, se kemi ditë që koha do të vjen, dhe shumë e shumë personalitetet tjera që kanë dhënë jetën për lirinë, për këtë që ne sot të egzojmë. Dhe kjo faktikisht një mënyrë me emocionanë, por një mënyrë edhe më bën krenarë, sepse ata kanë fitu pa vdekësinë.
Ata kanë dhënë jetën për Kosovën dhe faktikisht gjaku i tyre u bë themel, u bë një guri i shumë i fuqishëm i shtetësisë Kosovës dhe pa gjakun e tyre, pa gjakun e krejt gjithë dëshmorëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, pa mundin sakrificën e këtij populli, ne kur sot nuk do të kishe marrë këtu ku jemi sot. A e bën patriot më shumë dikën që ka luftu në luftë? A bën më shumë patriot nga të tjerët apo është njëjtë? Nuk kisha thonë, sepse çdo njeri nuk ka lindur ndoshta për me luftu, çdo njeri nuk e ka atë ndinë, çdo njeri nuk ndoshta nuk e ka guximin, por e ka pas onën materiale me të ndihmue, të ka ndihmue se lufta nuk bëhet pa mbështetje financiare, pa mbështetje materiale, e ka ndihmue luftën, e kanë me mënyra të lloj-llojshme, me para, me armatime, veshmbathje, me ushqime të ndryshme ku datë jone. Por janë edhe ata pjesa e tretë që unë kam thënë shumë herë, se ka pas guximin me kap pushkën, me dal përballë armikut, se ka pas mundësinë materiale me ndihmë, mirë, por moralisht të ka përkra. Ka qenë propateje, ka qenë një mbështetës i fuqishëm moral i joni që faktikisht e kemi marrë energji të reja, kemi marrë fuqi për me vazhdu edhe me krya atë punën mas mire që kemi mujtë të bëjmë. Unë e di këtu shumë herë jam gjetë në situata të ndryshme para plakave, pleqve, mbi, them, 75-80 vjeqare, ku ka thonë, oj, luka, e një luka, oj, ju lumë pushka, oj, ju lumë dora, o, lumë na për juve, e shumë e shumë në gjarje të tila, që faktikisht neve na kanë bo matë fuqishëm për me vazhdua rrugtimin tonë drejt qlirimit për fundimtar të Kosovës. Sot janë bërë 25 vjet prej daljes së parë publike të UÇK-s. Si e kujton atë ditë? Po, unë kam qenë kryeqësi atëherë, 97-ën, kur Recep Selimi, Muj Krasniqi dhe Daut Haradinaj kanë dalë, atëherë është për fol shumë me emocione, jashtëzakonisht më të mëdha se si e kanë për fol tan Kosovë, ose e kanë debatuar, sepse ne atëherë vishin lajmet lloj-llojshme të televizionit, komunikimet ishin pothuajse të ndërprera me Kosovën dhe thëshin, është formuar ushtria Kosovës, është formuar një ushtri, ka shumë njerëz, po kontrollojnë Lapushnik, po kontrollojnë Anej, po kontrollojnë Knej. Dhe ne, të drejtën, çdo herë kemi menduar që dalë nga dalë, po fillojmë pregadit. Edhe, si që kësht, me pregadit vetën që veç ka fillu kjo rrugëtim, po ka qenë një ndjenjë shumë e veçantë, sepse 97-ën ne e kemi pa një dritare apo një dritë në tunel që edhe për Kosovën ka fillu mundeza e dritë më shfaqe edhe me hy kësaj pune, sepse pa luftë Kosova nuk ishte liruar kur. Pa luftën e ushtrisë qendrore të Kosovës, kur Kosova shtet nuk ishte pas. Dhe kjo duhet ta kuptojnë të gjithë, unë mendoj që edhe ka kuptuar e din të gjithë, sepse thuhet një fjalë popullore, fëmia pa çajt, nona nuk e kap. Edhe neve aleatet tonë nuk na kishin ndihmue, pa e pas seriozitetin e ushtrisë qendrore të Kosovës, pa e pas këta djemë dhe vajza që me të vërtet e kanë seriozisht, e kanë me drejt për me shiruar vendin e vetë, dhe natë kur e kanë parë pas disa ofanzive të shumta të ushtrisë serbe, që ka dalë ushtria më e fuqishme, ka dalë djemë më të fortë, edhe moralisht, atëherë normal që ka qenë edhe përgjigja pozitive e Shtetet Bashkuara të Amerikës, si aliati jonë kryesor dhe shteteve evropiane. Pasi jemi tek 28 nëntori, kisha dashur me të pyeta, mendon që ma shumë ka njohuri për njëri tjetërin kosovarët për shqiptarët e Shqipërisë apo shqiptarët e Shqipërisë për neve? Unë e mendoj që kosovarët, shqiptarët kosovarët kanë shumë ma shumë njohuri për Shqipërinë, për historinë, për flamurin, për çdo gjë që në përshekuj që ka kaluar shqiptarët, se sa shqiptarët që kanë Shqipërisë për Kosovën. Tash kanë fillu më afru, rruga e kombit e ka bërë atë punë, hapja kufive, afrimi njerëzve me zveti, bizneset e shumë, qka tjetër ka fillu më e për afru, mirë po akoma nevojitet
ma tepër që shqiptarët e Shqipërisë ta vizitoj Kosovën. Na kemë vende shumë të bukura, këtu edhe turistike, edhe historike, që të vizitojnë Kosovën, të dërgojnë fëmijët e tyre këtu me në ekskursione që i dërgojmë në Shqipëri, në qytete ndryshme prej Gjirokastër, se e Sarandës, e Nal deri te Beratia, te Durrësia, ku do të Tirana, edhe ata t'i dërgojnë Prizrenin, Pejën, Gjakovën, Prishtinën, t'i shiqojnë, të mësojnë për shqiptarët e Kosovës, për vëllezërit dhe motat e Kosovës, dhe ta marrin atë njohurinë që nga fillimi i rrugtimit tyre drejt ngritjes edhe në karrierë, por edhe drejt rrugtimit jetësor. Po këtë patriotizmin, më shumë e shfaqim ne në Kosova, në Shqipëri. Unë mendoj që ne, sepse ne na ka kalit patriotizmi gjatë okupimit shekullor që kemi pas, babalart edhe nëna tona na kanë edukue në atë frym që duhet për Kosovën me luftuar, që duhet me sakrifikuar, që kemi parë dhe kemi lezuar sarë kanë burgos, vlazret, nonat, motrat tona, dhe kjo na ka bëllë që na t'jemi ma patriot. Kurse Shqipëria nuk ka qene kupume, ka pas një sistem komunist që nuk i ka leju fort me bëllë ata që ka duhet me bëllë, ndoshta po në aspektin patriotik, unë mendoj që shumë ma përpara është janë shqiptarët e Kosovës se sa të Shqipërisë. Po sa i përket dy festave që shënojnë shlirimin e dy vendeve, Shqipërisë dhe Kosovës, 28 nëntori edhe 17 shkurti, cilën prej këtyre festave menon që jena të jep pak më shumë rëndësi? Apo jena si njëjtë? Unë mendoj që do duhet të dhom njëjtë, sepse historikisht 28 nëndori, dita flamurit, flamuri kontar shqiptarë njëve, gjithmonë nga ka lidhë me emocione, me histori, sepse nësë kemi pas flamur tjetër. Mirë, po duhet të respektojmë edhe 17 shkurtin, duhet të respektojmë edhe flamurin e Kosovës, sepse 98-99 kërë ka luftue ushtria shqiptarë e Kosovës dhe shqiptarë në përgjësi, atëherë nuk ka pas tjetër flamur përveç flamurit Kuqezi, me Shqiponë. Dhe normal që kemi luftu me atë flamur, por tash e kemi shtetin tonë, e kemi institucionet tona, parlamentin, prezidencën, qeverinë, ushtrinë, policinë, gjithë çka tjetër, e kemi edhe flamurin tonë që na përfaqësohet me flamurin e shtetit Kosovës. Gjithë çka që i duhet një shteti. Absolutisht, e një ditë rrugtimi jo nuk e di ku do të mbaron, gjenerata e ardhshme duhet punojmë me mençuri që dal nga dal, ndoshta ta ndryshojmë, si dikush e thot, ai flamur me do vija, me do ylla, me le ta bojnë atë që është më mirë. Ne e kemi bërë këtë, e kemi shiru venin, e gjenerata e ardhshme duhet ta mendojnë se si duhet ndoshta ta riformatizojnë, apo të bashkojnë me Shqipërinë, por bashkimi me Shqipërinë do ndodhë në bashkimin Evropian, edhe besoj që ndoshta një ditë edhe brenda kufive, po atë janë tek kisha quajtë filozofi tash për tash na duhet të punojmë që ta zhvillojmë vendin tonë ekonomikisht, ushtarakisht, në aspektin e mbrojtjes dhe sigurisë, sepse pa mbrojtje dhe siguri të mirëfillt nuk ka as shtet, as zhvillim ekonomik. Për fund, para se me përmbyll bisedën tonë, ndeshta me të pyetë, a të ka ndodhur që dikush me ndalë ndonjëherë rrugës edhe me të falendëru për sakrificën tënde gjatë asaj kohe, që tash e gëzojmë? Po të drejtën, asnjë ushtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk e ka bërë që pas luftet të dikush ta falenderon atë. E kemi bërë për vetë, e kemi bërë për popullin tonë, për babat, nonat, familjet tona, për popullin përgjithësi, edhe unë i falenderoj vetëm ata që kanë dhënë jetën për Kosovën, ata që kanë dhënë gjymtyrë të trupit, jo ata që kanë luftuar, sepse çdo shqiptar ka qenë i obligueshëm që ta ka pushken një mënyrë apo tjetrën, direkt apo indirekt, që të lufton për vendin e vet, për shtetin e Kosovës. Për atë arsye unë jam dhije mirë gjithmonë që njerëzit thonë kam respekt, ndoshta edhe për punën që kam bërë, ndoshta edhe për pas luftën, sepse nuk ka qenë një luftë tjetër nga në vitin 1999 deri në vitin 2015 kur jam pensionu, që të ndërtojmë një institucion si që është ushtria Kosovës. Ka qenë një luftë jashtëzakonisht e vështirë, sepse kemi pas
shumë kundërshtime edhe nga faktori ndërkombëtar që nuk i vjen Kosovës ushtria, nuk duhet të shuhet UÇK-ja, nuk ka nevojë për institucion të mbrojtjes apo sigurisë, edhe na kemi rezistuar në atë kohë, derisa e kemi transformuar UÇK në TMK, pasaj TMK në FSK dhe më në fund FSK-ja në ushtri, dhe këto ka qenë ato faza që kanë qenë jashtëzakonisht të vështira, të rona për neve, por që ja kemi dalë dhe sot jemi krenor për gjithë atë mund që kemi bo, ka rezultu me një sukses shumë të madhë edhe me shtetin e Kosovës, por edhe me institucionin e mbrojtjes që është ushtria e Kosovës. Faleminderit shumë për këtë intervist, faleminderit edhe për shërbimin tuaj, ishte knaqësi me të vërtet. Faleminderit, unë juroj edhe njëherë juve gjithë atë mirat për festën e flamurit, por edhe ju përgëzoj për punën që po bëni. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të dashur miq, po e kalojmë pjesën tek bendi, kemi fest, kështu që duhet me dëgju muzikë, e më pas do kthehemi me përmbyllje emisionin. Të dashur miq, emisioni toni erdhi fundi e ju festoni sot sepse është ditë dhe natë feste. Natën e mirë nga onë dhe takohemi të premtën.